Zoti Kryetar, së pari, do të duhet që ky Kuvend t'i kërkojë Policisë së Shtetit të ndalë menjëherë dhunën ndaj qytetarëve që protestojnë jashtë godinës së Kuvendit. Është e papranueshme që sot godina e Kuvendit, në një perimetër të zgjeruar, është rrethuar nga forca sigurie, a thua se qytetarët tanë na rrezikojnë ne, deputetëve të këtij Kuvendi, jetën. Pa asnjë diskutim, pa asnjë diskutim, Taulant, të rrezikojnë të të bëjnë pis kostumin me ndonjë vezë, e di që e ke të shtrenjtë, por ky nuk është halli i Kuvendit dhe nuk duhet të jetë as halli i Policisë së Shtetit. Përkundrazi, halli i Policisë së Shtetit duhet të jetë ta verifikojë atë markën e kostumit tënd dhe të verifikojë edhe të ardhurat, se ku i ke gjetur paratë për atë kostum të shtrenjtë ti dhe disa prej kolegëve, jo të gjithë kolegët e mazhorancës. Por kjo nuk justifikon kurrë dhunën ndaj qytetarëve, përdorimin e mjeteve disproporcionale kundër protestuesve dhe atë që po ndodh jashtë kësaj salle të seancës plenare. Prandaj, zoti Kryetar, në emër të Kuvendit, nuk e nderon ajo që po bën Policia e Shtetit Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Askush prej nesh nuk do të duhet të ndihet i rrezikuar nga kritika e qytetarëve. Askush prej nesh në këtë sallë nuk duhet të ndihet i rrezikuar nga kërkesat e qytetarëve, përkundrazi, dhe prandaj e kemi votuar edhe kundër projektkalendarin. Ne duhet t'i marrim shumë seriozisht kërkesat e qytetarëve, duhet t'i bëjmë pjesë të këtij programi të punës. Kanë kërkuar shfuqizimin e disa ligjeve, duhet t'i shqyrtojmë me urgjencë dhe jo të rrimë në heshtje, ndërkohë që atje të moshuar, të rinj, janë duke u dhunuar nga punonjësit e Policisë së Shtetit. Detyra e Policisë së Shtetit është të ruajë rendin dhe sigurinë. Detyra e Policisë së Shtetit është të arrestojë eksponentë të krimit të organizuar. Detyra e Policisë së Shtetit është të parandalojë ngjarjet kriminale. Detyra e Policisë së Shtetit është të parandalojë sulmet ndaj qytetarëve. Nuk ka asnjë rrezik institucioni. Zotrote, si të gjithë ne të tjerët, ke hyrë krejt lirshëm në sallën e seancave plenare, nuk të ka rrezikuar asnjë qytetar, nuk të rrezikon as veza e qytetarëve. Po, atëherë, për çfarë e keni kërkuar mbrojtjen e Policisë së Shtetit? Për çfarë keni vënë perimetrin deri te rruga e Elbasanit, a thua se kush po hyn këtu? Po hyni ju, edhe do duhet me ju mbrojt, do duhet me ju mbrojt ju nga rruga e Elbasanit e deri te rruga e Dibrës, se ju rrezikohet ju, se ju rrezikohet ju, se kanë të drejtën e tyre për të protestuar. Për t'u mbrojtur, pra e keni kërkuar ju mbrojtjen. Po frika juaj nuk mund të justifikojë kurrë dhunën ndaj qytetarëve. Frika juaj nuk mund të tolerojë kurrë dhunën ndaj qytetarëve. Keni frikë, mos hajdeni në Kuvend. Keni frikë, mos hajdeni në Kuvend. Keni frikë nga qytetarët, fshihuni dhe bëni mirë të fshiheni, se i keni marrë shpirtin 14 vite qytetarëve. Dhe ky është reagimi që meritoni, ky është reagimi që meritoni dhe ky është reagimi që do të merrni. Do ju nderonte secilit prej jush... A ka mundësi t'i thuash të pushojnë? Ju lutem, mbani qetësi të dëgjojmë kolegun Bardhi. Ju lutem, mbani qetësi. Qetësi, ju lutem. Frikën tuaj mos ia impononi Kuvendit të Shqipërisë. Frikën tuaj mos ia impononi qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Kostumet tuaja të shtrenjta që keni hall s'jua bëjnë pis me vezë, mos i përdorni si justifikim për të dhunuar qytetarët. Lejojini qytetarët të protestojnë, e kanë të drejtë kushtetuese, nuk ia mohoni dot as ju përmes frikës tuaj, as Policia e Shtetit duke shkelur Kushtetutën dhe ligjet e Republikës së Shqipërisë. Të dhunosh të rinjtë, të dhunosh të moshuarit dhe të përdorësh ndaj tyre mjete disproporcionale është një shkelje flagrante e Kushtetutës, është një shkelje flagrante e ligjit dhe është... A ka mundësi ti, zotrote? Po shko pyet tët vlla. Shko pyet tët vlla që e ke në burg, se ta shpjegon ai policinë e shtetit. Ti shko pyet tët vlla që e ke në burg, se shko pyet tët Ju lutem, mbani qetësi, përfundoni, zoti Bardhi, se ka mbaruar koha. Përfundoni. Jo, koha s'ka mbaruar. Po të përfundoni. Koha s'ka mbaruar, sepse gjatë gjithë kohës... Përfundoni, pra vazhdoni, përfundoni. Gjatë gjithë kohës duhet përballemi me frikën e këtyre. Frika e këtyre është ligji i shtetit. Kanë frikë këta, urdhërohet 2000 punonjës policie të dhunojnë qytetarët. Po ça kuvendi është ky që ka frikë nga qytetarët? Ça kuvendi është ky që ka frikë nga zëri i qytetarëve? Çfarë kuvendi është ky që refuzon kërkesat e qytetarëve, shqetësimet e qytetarëve? Ky nuk është kuvend, zoti kryetar, kjo është strehë, bunker e këtyre që kanë frikë nga qytetarët dhe sepse kanë shkelur dhe vazhdojnë të shkelin ligjin duke abuzuar me përgjegjësitë e tyre, duke abuzuar me pasuritë publike, duke abuzuar me fondet publike. Zoti Balla, replikë. Një sekondë, o djalë, o, o, o.